Falenderojm Zotin Krijuesin e Gjithësisë, përshëndetjet, salavatet, selamet ja dërgojmë më dashurit Allahut dhe dashurit tuaj Muhammedit alayhis salam. Familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, pasi që jemi të folë në hutbe vazhdimisht të këtë zinxhiri temës rreth shkoqeve të vrasjeve që po ndodhin, sociolog kur kam folë për fenomenin e vrasjeve dhe arsyet pse ndodhin, e kam llogaritur që një prej shkaqeve është edhe gjendja e rënë ekonomike apo varfëria që mundet me qu zotë në arrujt deri në marrjen e jetë të dikujt. Po të e pas parasysh të jashtu kësaj edhe gjendin me cilën jemi ka ballafaquar si njerëzim përgjithsi, do të si shoqëri e unë janë veçantime me Covidin që e ka rënduar edhe më shumë gjendjen ekonomike. Robi duhet me pas parasysh kur është çështja e sprovës, si sprovë që mundet me kone lloj-llojshme, po edhe varfëria është sprovë veti. Mirë po, duhet me i kuptu urtësit si njerës, si besimtar, për që kanë ndodhin gjonë, nuk jenë të rasishme. Për këtë, kur kanë folë djetarë të puna e varfries, kanë përmend disa urtësi cilat të robi duhet me i mendu ato nëse është godit me qashtjen e varfries, me kuptu që me sigurin njona për ty në është. Prej të parave që e kanë llogaritë është që dikush është i varfër, dikush është i pastër, pra shkallë tek njerëzit janë ndryshme, kategorizimi është i ndryshëm, mirë po është për arsyen që me pas nevojë për njëri tjetër. Nëse krejt janë të pasur, s'ka nevojë kërkushi tek kërkushi me punu, s'është në zor kërkosh për kërkonin, se cili dën vetë me konë. Mirë po, a i ka nevoj për punëtor, ti ki nevoj për pak. Dhe thot, nevoja për njëri tjetërin e bën që dikush me konë maj pasër, dikush me konë maj vafër, për me ndi që të bashkjetesin, që duhet me pasë si shëshri. Për këtë edhe Allah, Gjereshonu në Kurane ka përshru, thot, disa i kimi ngrit me një shkallë, e disa në shkallë ma tullët, për me i shërby njëri tjetërit. E dyta, kanë thonë djetarët është për me të sprovu Zotin, me këqyrë, apo bënd të rim, apo Zotin arrujt, pe akuzon Zotin, po shonë, po folë fjallë cilat, e i dhënojnë Zotin. Allah që shonë në surën në Al-Baqara, e i të 125, do të ju sprovojmë me siguri, me humbjen e siguris, me uri, me humbjen e pasurijes, me humbjen e antarëve të familjes, e të fruto, thëtë Allah Gjëshonu përgëzaj, jep ju myshde atyne që i bojnë durim, bojnë sabër. Nëse e ka godit diçka për këtyne sprovave, i ka orë ndonjë sprovë, thëtë jep ju myshde atyne që i bojnë durim. Shpërblimi është të Zoti pa hesap. Urtësia tjetër, me e po, ata që kanë mallë, ata që kanë pasuri, a pja dinë, rani, a pja din shëshyrin Zotit, a pja din që kanë obligim ndaj kuj, ndaj dikujna. Për këtë është edhe e fjallin, nëse e shehni të pasër, dije që e ka një pjesë të hakut dikujna që është i varfër. Ose e ka hangër hakun e dikuj që është i varfër. E ka pasurien, për nuk e jepë zëqatin. Zëqatin është një e cikur namazi që është obligim, është edhe zëqatin. E ai cili ka pasuri e nuk e jep zeqatin, ai ka hak ndaj atij cili është i varfër, edhe ka me dhon llogari kur del para Allahu xhaleshanu. Urtësia tjetër duhet me mendoj që kjo është më e udhës, edhe më shumë ti që ta rahaton shpirtin e shikja. Me kuptu që Zoti e din më mirë a duhet ty me dhon më shumë apo nuk duhet. Se ka njerës cilë me bo mi u dhonë mundësia me pas malë, me pas pare, ata devijojnë krejtë. Ndërsa kur janë që ashtu në gjendje të rëndë ekonomike,
jo në gjendje të kënaqshme. Ata janë njerëz të mirë, i ruajn haramet, i ruajn hakut huaj, i ruajn çoroditjes, shkatërimit, me bumë pas para ata, s'din zot më kry. E Allahu don me ruaj që ai mos më orën çat gjendje sikur Karuni atje, që s'ja ka ditë mallit skajm, po Zoti e ka shafit me mall dhe me këtë çka ka pas. E është urtësi që Zoti s'ta ka dhënë, s'ka dhënë diçka se Zoti don me truj ty. Pendëri të keqës Allahu na ruaj. E tash, ai që nuk i din këtu, ose s'don mi pranu, edhe e merr gjendën që unë nuk kam, po ne do gjithë çush me pas, pa marr parasysh rrugës, a është ligjore, a s'është ligjore, vjen deri te çajo që e rrezikon jetën e tjerëve. Nuk kam unë pasuni, tash çka, unë duhet me vra dikon, unë duhet me rrezikoj jetën dikujt për me pasunë. Çush po ndodh, edhe jo raste të rradha në shoqërinë tonë. E fundit rastin që e patë një trëvic, burë e gru, i vrajti, hajni pse ka hi me vjetë. Pse s'ka, ose ku ta di për ndonjë arsye zotë në arrujtë, aso që ka e folim javën e kalume, ndikimin e ndonjë substancës narkotike, ja rrezikon një jetën dikujtë. Ja i hinë me vjetë, edhe dikush tash, për me mbrojt mollën e vetë, e sulmonë ose diçka, drejtetina është, a e vranë dhe a marrit. Për këto që e vrahet në këtë formë, të mbrojt madhën e vetë, ka thonë pejgamberi, kjo është shahid të Zotit. Shahid dëshmor, shpërblimet veçanta ka. Ai që vrahet, që vdes të mbrojt madhën e vetë, ka thonë pejgamberi, është shahid. Ndërsa kjo që e ka vrahë, kjo që e ka vrahë, qysh ka me dalë para Zotit? Qysh ka muri në gjallë para Zotit? Si vras. A e vlenë mja rëziku jetën dikujna? Për këtë djetarët kanë folë dhe i kanë pru. Hapa cilë duhet mi marë për me përmisu gjendën. Jo mja marë hakun e huj. Jo mja rëziku jetën tjetër. E ata hapa cilë duhet mi marë është me di që rëzikun e kemë se cilit caktunë. Ti e ki rizkun tënë, aje ka të vetin, ato që ka e ki rizkë, sënë ta merë kërkushin. Hopi dy që dohet me njek është, më që thënë me dhonë zërë me punu vlasti. Me punu me fitu halal. Allah gjëshonu në kur përfull të ajeti kaptinën e gjumas, po thëtë fe i dhe kudjet i salatu fe në të shiru fil ardi, o të gumin fadlillah. Kur të kryet namazim, obligime kemi më falë, 5 herë në ditë, po kur të kryet namazi është kua e punës, është puna angazhim, është kua angazhimin, me dalë me kërku rizkën. Thetë Allah gjëshonë, shpërndonën e për tukë edhe kërkoni pe i mirësive dhëntive të Zotit. U kry kua namazi, dhëtë mi urejk punës, mi përvijen punës. E jo vëllë në spënej, për 200 euro, spënej për 300 euro, spënej për 400 euro. E a i gjonë që shumë isën e njerëzve, Allahi nuk janë numër i pak të ata cilë kur jam shetë gjendër ekonomike, nuk e kanë të mirë, po nuk dojnë me punu. E tani unë jam i varfër, unë jam social. Po qysh? Të ka dhonë Zoti shnetë, të ka dhonë Zoti menë, të ka dhonë të në të mirat, të ka dhonë, pëse së shosh me punu ti? Pëse pret dorën atina që me të ashtri dorën dikushi, kur ti ki mundësi me punu dhe me fitu vetë? Të ka garantu Zoti, ti veç leviz, munov, angazhov, Zoti ka me të qurë rizkë. Ama nëse rrënë kërë shpina është normal që Allah e gjendja rëndohet. Tjetërin hap është një kaptin kur anë tjenë për me largu varfrien, me përmisu gjendjen ekonomike, thëtë pejgamberi son kush e lexon çdo natë kaptinën El-Waqi'a, e cila i ka tri faqe gjysë. Maksimumi, 5 minuta ti merë me lezu, maksimumi. Kushe lezon, thët pejgamberi, alesom, qdo not, këtë kaptin, ato nuk e godet varfria. Kushe preferu, mos me elon, pa e lezu këtë kaptin. Hapi 4 është me kërku të Zotin brojtje vazhdimisht, me të largu atë gjendit varfris, për normal, të i morë shkoqet, të angazhua dhe ti. Për këtë e kemë edhe lutjen që i bujmë në gjesë dhe në mbramje qdo ditë, Allahume inni e audhubi kemi në kufri wal faqë,
Wa a'udhu bika min 'adhab al-qabr. La ilaha illa ant. O Zot, kërkoj mbrojtje tek ti pej mosbesimit. Kërkoj mbrojtje tek ti pej varfrisë. Kërkoj mbrojtje tek ti pej dënimit vurrë. Nuk ka të adhuruar që meriton me adhuru askush përveç teje. Edhe e fundit është obligimi shtetit, obligimi shoqërisë që me i detektu rastet cila kanë nevoj për përkraje, po jo gjithmonë me i mbështet vetëm me materiale, po me ju gjithë punë, me i mësu që duhet edhe ata mu angazhu me punu, edhe me ungjit dorën, në formën cilën do që ki mundësi me ungjit dorën. Na e po, veç para, dhe të asë dy avë si kemë, në rastin e festit vitit 3, si pas asoj qka na është ofru në media edhe në raporte, populli shqiptar, po flas për Kosovar, sa i kanë shpenzu për vitri? Sa kanë shpenzu për vitri? Shtini këtu, me zbukurime, me shfrenime, me krejt ato që e mbo, sa kanë shpenzu? 30 milion euro. 30 milion euro. Të 30 milion me na pas vetën mja u shpërndo atyne që i kanë nevoj. A kishmet dikush pa gjonat elementarë në shpja, a kishmet dikush keqë. As një hiqë. Hiqë as një s'kishmet. Po për që di kujt nuk ju njëhet zani. Kujt nuk ju njëhet zani për këtë shpenzin kashtë mabë, maramensë. Edhe i pa nevojshme. Lirisht mujë me thoni, pa nevojshme. Ndërsa, për 1 milion euro që i bojnë, ose maksimumi 1 milion e gjyë që i mujnë mu bojnë, për me shku në haqë, qohen media, qohen analistat, gazetarët, mulle, full, është e udhës këto pare mja u që u fukareve, mos me shku atje, pse njëherë njëtë të njëtë nga pënuaj për me dhonë nësia me shku në haqë, sa halakoma bojnë, sa lafi, sa debati, a këtu 30 milion, edhe shdo vje shumë amara mense, kush nuk e ngritë zonë? Kush nuk flet për të? E inshallah Allah na vet disa. Inshallah bëm për atyre që nëse na ka godit kjo sprovë e varfrijes, mu mundu mu angazhu që me përmisu gjendje. Po nëse sot vazhdojnë që e gjendje, Allah na bëm për durimtarve edhe për atyre që kuptojmë që me të vërtet ka urtësi në këtë sprovë që na ka godit. E kulli kabri edhe vë stafrullah.